Cimi, kur bëhet fjallë sidomos për aspektin e siguris, të bëtën qarloj si njali, zë triku po jepë Serbia në këtë aspekt. Do mos edhe pas mesajëve të fundit të David Kamer, unë lidhe me këtë qështja. Do të kuptojmë një fakt e do të thot, zdo hapë qërë duku ndërmaru nga bota për endjemore, sa e përket avancimin të Kosovës, kemi par rritjet e sulmeve të që i gaberusia në Ukrajin. Do shta mund të jetë një kronologji e me, por ndosht të mund të jetë edhe e menduar mirë nga Rusia që është duke bërë këtë si përgjigje. Andaj, presioni madhe është nga Rusia të e, Serbia në këtë rast që të mos e hunë partirën e vetë të rëndësishëm strategjik dhe geopolitik që e ka në Balkan është duke bërë presion me gjitha metët e mundshme që i ka në dispozicion, sepse në interesat e tyre nuk është vetëm Rusia, por një ka në mënyrë indirekt e ka shtrije në fuqishme edhe Kina. Dhe në këtë rast, atëherë Serbia pra është një loj e pioni në të dy, në duar të dy superfuqive globale dhe në këtë mënyrë të dyja këto mund t'i ben presion të vazhdushën për të arruajtor partneritetin dhe sigurin që të mos kalojnë nga ona përendimorën në këtë rast Serbia dhe jo rastirë Serbia e merë mobilizimin e saj, e bënë këtë rezistencë dhe i botës përendimorë. Pra nuk është e vetme, sepse Serbia si kur po të ishte e vetme nuk do të rezistante, sepse ata e din që nuk kanë forcen të rezistojnë në asni moment. Ma dhe nëse marim për, e, për shembo dhe kemi të qarë që në vitin 90 të nëndë, kur kanë, kanë bombarduar Serbinë dhe qatë qëtë Serbë, ku do në Serbi dhe Kosovë, Natoja, atëherë në atë kohë ka pas marrë vesh në takimit të ndryshme edhe me vetë Rusin që Milošovici nuk e ka për krahje në Rusis kundraj Natos. Mm -hmm. Andaj në të njëjtin qëndrim të të mbante edhe tani Serbia pra do të tërhiqe i ka fundi nga kjo presjen, por ka një përkraje shumë të fuqishme që është duke ndodhur dhe mobilizimi, kërsimi për mobilizimi. Pra, është kjo për përkraje e fuqishme që e ka Serbia, që është ty në të vepraj në këtë mënyrë, që fare po vepran? Po, sigurisht, pra edhe në Balkan, sikur në...